Skuadrat nga Gjiloni në Vojla Super League, Drita dhe Gjiloni kanë zhvilluar ndeshjet e radhës, ato të javës 11. Drita nuk ka arritur që të kënaqë me fitore, tifozërinë e saj të zjarrt edhe pas javës së 11, këtë herë si Nikoqir. Në anën tjetër, Gjiloni ka arritur të shkëpus një pikë të madhe në pej nga Besa Vendese, me të cilën ka luajtur Baras pa gole. Rezultatet e përgjithshme të javës 11 në Vojla Super League janë këto. Hajvalia Feronikeli 2-3, Trepça 89 1-3, Drita Prishtina pra 0-1, Besa Gjiloni 0-0. Liria në Prizren ka shënuar fitore ndaj Ferizajt me rezultat të thellë 3-0, kurse Lopi po ashtu ka fituar ndaj Trenicës me rezultat minimal 1-0. Aderusit e futbolit nga Namorova kanë pasur rastin të përcjellin edhe ndeshjet e javës së 10 në ligën e dytë grupi B, ku bëjnë gara disa skuadra nga komuna e Gjilonit, Dardanës, Vitisë, Kaçanikut. Bashkimi i Gjilonit këtë javë ka pushuar, ndërsa skuadra e Galaksis ka pësuar me rezultat 2-1 në Karaqev nga Kaolini. Skuadra e bashkimit nga Koretini i Kamenicës ka barazuar si mysafir në udhtim ndaj Minatorit 1-1. Dardana ka shënuar fitore në ndeshjen e zhvilluar në Lipjan kundër Arbrist me rezultat 1-2, sikurse edhe Lepenci nga Kaçaniku, që është kthyer me pikë të plota nga ndeshja kundër Xerzës në udhtim, duke shënuar fitore minimale 0-1. Edhe pse sot është dashur të zhvillohet ndeshja e javës së 10 në ligën e dytë grupi B në mes të Beslidhes dhe Kikës nga Hagushti, kjo ndeshje nuk është zhvilluar. Ndeshja ka përfunduar me rezultat zyrtar 0-3, apo siç njihet në zhargonin e futbollit par forfe, për shkak se siç është mësuar, skuadra e Beslidhes nuk ka arritur të kompletojë formacionin e ekipit. Në vazhdim ndjekim raportin e ndeshjes Drita Prishtina është zhvilluar dje, ku mysafirët arritën në fund të takimit të shënojnë për të kthyer me gjatë të plot në shtëpi. Ndonëse është munduar të inkurajoj lojtarët e skuadrës së tij, kryetrajneri Munishi, skuadra të cilit e ka dominuar pjesëlojën e parë, nuk ka arritur të fitojë për të thyer mitin se Fati ishte kundërshtari kryesor i Dritës gjatë 10 xhirove të Vala Superligës. Edhe pse skuadra e tij ka demonstruar lojë cilësore, sidomos në pjesën e parë, nuk ia ka dalë të konkretizojë disa raste të mira shënimi, të cilat në fund ju kanë hakmarr pasi skuadra e Prishtinës e kanë ndeshkuar me një gol të shënuar përmes shtatlartit këmbë shpejt Gauter Makenda. Në prononcimin e tyre pas ndeshjes, dy trajnerët, ai i Dritës Ismet Munishi dhe Lutz Linderman i Prishtinës, janë shprehur të kënaqur me lojën e dëshmuar të futbollistëve të tyre. Munishi pasi ka folur në superlativ për lojën e demonstruar, duke u bazuar në lojën e dëshmuar të skuadrës së tij, ka theksuar se Drita nuk e ka merituar humbjen, bazuar në atë që është parë në fushë. Me të vërtetë unë isha shumë i kënaqur me luftën e futbollistëve. Ata edhe 120% ishin, mos harrojmë se patëm punë me një kundërshtar i cili është kualitativ. Edhe me të vërtetë ka individ jashtëzakonshëm në radhët e veta, është ka pretendenti kryesor për titull të kampionit. Mirë, po them drejtë, ndoshta sot nuk e merituam të humbim. Pjesën e parë nuk e priti Prishtina, ndoshta që do t'i sulmojmë pak me pressing dhe të bëjmë asnjë lufte. Mirë, po pjesën e dytë paksa u vret një lodhje të futbollistëve mi, futbollistët e Prishtinës ishin më të freskët. Në anën tjetër, kryetrajneri i skuadrës së Prishtinës, Linderman, pasi ka lavdruar paraqitjen e skuadrës Nikoqire, ka theksuar se skuadra e tij ka qenë vetëdijshme për sfidën e madhe që e pret. Ai po ashtu ka theksuar se vendimtare në fitoren e skuadrës që drejton ka qenë vendimi i tij për ndrrimin e dy lojtarëve, Amkenda dhe Janusi. Wir haben gewusst, dass es halt ein schweres Spiel wird, dass die Zuschauer diese Mannschaft. Ne kemi ditë që loja do të jetë shumë e vështirë, ndërsa pjesën e parë nuk kemi arritur të luajmë ashtu siç kemi dashur. Gjatë kësaj periudhe Drita e ka pasur iniciativën e lojë. Me ndërrimet e lojtarëve Makenda dhe Januzaj pas pjesës së parë kemi ngritur cilësinë e lojës dhe në fund arritëm të fitojmë me merit. Vlen të përmendet se pavarësisht disfatës, kryetrajneri Ismet Munishi, i cili ka debërtuar para tifozërisë vendës ndaj Prishtinës, e cila tifozëri e kanë mbështetur gjatë dhe pas ndeshjes me ovacione e përkrahje të vazhdueshme, në orët e vona në rrjetet sociale ka shfaqur hapur emocionet e tij për përkrahjen që ka gjetur nga aderuesit e zjarrt të Dritës, për çgjë ka treguar të jetë ndjerë si një trajner i ligave prestigjioze europiane, gjithsesi Premier Ligës angleze.